العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. Në botrave, mirësi dhe bekimet e ti qofshin mbi të dashurin e ti dhe dërguarin e ti Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhelaluhu i lutem duke thënë: O Allahu Zoti i gjithësisë, ne kërkojmë prej teje të na dhurosh xhenetin, sa ti më gjallë O Zot na mundso që të punojmë, të veprojmë dhe të cilëmi ashtu si që ka hi e banorëve të gjenetit. O Allah, në ruaj nga zjarri i gjenemit, sa ti mi gjallë, Zot, në mundëso që të ruemi nga çdo gjë që mund bëhet shkak dhe sebeb për të dënuar në zjarrin e gjenemit. O Allah, o Zot i gjithësis, në e forco imanin dhe besimin. O Allah, o Zot i gjithësis, në i rregullo punë të botës tjetër. O Allah, o Zot i gjithësis, në e regullo punë të kësaj bote. O Allahu Zotë gjithësis, bëj jetën tonë shkak dhe sebeb që të nashtohen sevapët dhe të mirat, bëj jetën tonë shkak dhe sebeb që të këtit në ngrihen gradët. O Allahu Zotë gjithësis, bëj vdekin tonë shkak dhe sebeb që me të në ndërpritin gjunahet dhe mëkatet. I lutëm Zotët, Gjellë Gjellaluhu, që t'jemi në esonte për atyre njerëzve për cilët Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka përgëzuar duke thënë se sa herë që një grup njerëzish ulen në një shtëpi për shtëpiave të Zotit, siç po bëjmë ne sot, për të lexuar Kur'anin ose për të përmendur Allahun xhalla xhelaluhu, mëshira e Allahut do të derdhet mbi ta, do të përjetojnë qetësi shpirtërore, me lajket e Zotit do të rrethojnë me krahët dhe me flatrat e tyre, e ashtu siç janë tokë, Allahu do t'i përmend atje ku është ai. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe kur çohen nga këto vende dhe takime dhe tubime, dikush nga qielli thërret dhe thot: çohuni se Zoti ua ka fal gjunahet, gjithat të këqija që i keni pas, Allahu ua ka kthyn sevape. Lutem Allahun që të jemi ne gjithë papërjashtim për këtyre njerëzve. Amin. Normalisht që ne të mërkurë në kalume trajtuam një temë goxha interesante dhe të rëndësishme. Dhe konsiderohet ajo temë që ne trajtuam të mërkurën e kalume prej temave më të rëndësishme mbi të cilat ndërtohet adhurimi dhe përkushtimi. Gjithë feja ngrihet mbi këtë temë. Kjo temë quhet dashuria për të madhin Zot. Pasi që edhe vetë adhurimi është i ngritur mbi themelin e dashurisë për Zotin, që do të thot adhurimi dhe përkushtimi dhe nënshtrimi dhe për ulje ndaj Zotit nuk kanë vlerë në qofë se nuk bëhen me dashuri. Pra është kushti domosdoshëm. Për këta arsye e numërojnë dietarët si një ndër tre kushtet e domosdoshme që Zotit ta pranoj adhurimin, ose një nga shtyllat themelore të pranimit adhurimit, që është dashuria. Në qofë se nuk ka dashuri, adhurimi nuk pranohet. Qëse ti e bën murrëtie, qëse ti e bën pa pas dashuri për atë që po adhuron, nuk ka vlerë. Normalisht dashuria për të madhin Zot është fuqi dhe energji dhe dritë. Fuqi që e ndihmon njeriu për të qenë vazhdimisht i angazhuar me çdo gjë që e kënaq Zotin. Energji
i jep njeriu të forcë për të përballuar gjithçka me cilën ai mund të përballet në jetën e kësaj bote. Dhe dritë me cilën njeriu sheh çdo gjë dhe si duhet veprojë dhe ku duhet veprojë dhe si duhet eci në jetën e kësaj bote derisa të arrijë tek kënaqësia e të madhit Zot. Për këtë arsye dhe dietarët e Islamit kur trajtojnë çështjen e dashurisë për Allahun xhelaluhu ndalen në të shumë dhe i kushtojnë asaj rëndësi shumë sepse gjithë sekreti i fesë së njeriu dhe gjithë sekreti i besimit të tij është tek dashuria e tij për të madhin Zot xhelaluhu. Sa më shumë të realizojë besimtari në këtë botë për dashurisë për Zotin, aq më suksesshëm do të jetë. Sa më shumë të ketë për dashurisë për të madhin Zot xhelaluhu, aq më larg haromeve ka për të qenë. Sa më shumë të ketë për dashurisë ndaj Zotit xhelaluhu, aq pranë urdhëresave të Zotit do të jetë. Sa më shumë të ketë për dashurisë Zotit xhelaluhu, aq më përkushtuar është ndaj Zotit xhelaluhu. Aq më i ruajtur dhe i mbrojtur është nga Zoti në jetën e kësaj bote, sepse fundi e fundit ketë bësh me njëri i cili ka një titull tashmë. Ky titull është i dashur i Zotit. Nëse njerëzit në këtë botë nuk e lejnë mas dore miqt dhe shokët e tyre dhe të dashurit e tyre, ju dalin mbrojtje dhe ju dalin në ndihmë dhe ju mbarojnë hallat dhe nevojat, po sikur të kesh të dashur Allahun xhela xhelaluhu, po sikur të kesh mik Allahun xhela xhelaluhu, po sikur ta kesh mirë me Zotin xhela xhelaluhu, padyshim se robët e tij Zoti nuk i lën, nuk i tradhton, i mban pranë, i ndihmon, e Zoti xhela xhelaluhu derdh mbi ta mirësitë e tij dhe bekimet e tij, sa të jenë gjallë në jetën e kësaj bote dhe ndryshe nga miqësitë e tjera dhe dashuritë e tjera, cilat shkëputen në përgjithësi me vdekjen e njerëzve. Dashuria e Allahut për robin e tij nuk shkëputet me vdekjen e tij, përkundrazi, me vdekjen e njeriu zbatohet mbi të dhe praktikohet dashuria e të madhit Zot. Dhe vazhdon dashuria e Zotit për robin e tij edhe mbas vdekjes tij në varrin e tij, kur njerëzit ta kanë harruar, kur familjarët ta kanë harruar, kur njerëzit prej tij janë hutuar, ai është me dashurinë e Zotit xhelel xhelaluhu. Ndoshta ne kujtojmë se njeriu kur vdes nuk harrohet, po e vërteta është që harrohet. Dhe të parët që harrojnë janë shoqënia, pastaj janë miqësia, pastaj vjen farefisi, pastaj vjen familja, deri edhe nga njerëzit më të afërt. Po edhe këto një ditë do të harrojnë, sepse do të harrohen vetë. Edhe këto një ditë do të harrojnë, sepse do të harrohen vetë, do të varrosen dhe do të shkojnë në atë botë. E mbetet njëri u fillikat me Zotin e ti dhe me kryuasin e ti. Lumë si ai njëri që fitoj një jetë në kësaj botë dashurinë të madhët Zot, se do të ketë mirë në këtë botë, në botë në varrit, në ditë në gjukimit, dhe do të jetë në gjennetet e Zotit Gjellë Gjellalu. Dhe sa më lërgë të jetë njëri nga dashuria të madhët Zot Gjellë Gjellalu, aqë lërgë do të jetë dhe nga mirësit dhe bekimet e Zotit në këtë botë, në jetën e varrit, në ditën e gjykimit, po edhe në xhenetet e Zotit xhel xhelalu. Normalisht ne folëm gjatë ligjëratës kaluar mbi termat dhe përkufizimet. Dhe në të vërtetë ne përmendëm pak mësimin e kaluar dhe tham përkufizimet e tilla mbi dashurinë nuk mund të japin vetëm se dietarët e Islamit. Pse? Sepse tek dietarët e Islamit nuk funksionon vetëm ana fizike dhe materiale e trupit njeriu, po funksionon dhe ana shpirtërore. Për këtë arsye dhe për kufizimet e tyre janë të habitshme dhe të çuditshme. Mirë po si do qoftë puna, në gjatë mësimit kaluam kemi qenë thjesht në teori. Ndërsa sot inshallah taala do të zbresim siç thot populli me këmbë në tokë. Për të parë se si mund fitohet dashuria e Zotit xhelel xhelaluhu. Normalisht që kjo është një prej temave tepër të rëndësishme që besimtarët kanë nevojë vazhdimisht të kujtohen me të. Mbaj mend dikur janë marrë 10 hutbe vetëm për këtë temë. 10 hutbe xhumaje vetëm për këtë temë. Shkaqet që çojnë në dashurinë të madhe të Zotit. Dhe sa më shumë ti përsërisi, sa më shumë përsëriten, sa më shumë përkujtohet njeriu me to, vetëm se i shtohet dashuria për Zotin xhelel xhelaluhu dhe kthjellohet.
pasi që dashuria në Islam, dashuria për Zotin, nuk është abstrakte. Nuk është diçka që e thot njeriu dhe rrin ajër, por është diçka që ka konkretizim. Konkretizim mes atij që do dhe atij që do. Mes atij që e do dhe atij që don. Dhe lidhja mes tyre që është dashuria. Në normalisht ne e pam se si gjithë njerëzit e pretendojnë dashurinë e Zotit. Gjithon që e duam Zotin. Gjithon e duam fort Allahun xhel xelaluhu. E Zoti i madh i sprovoi dhe i përjashtoi shumë njerëz nga ky pretendim. Atëherë kur ju tha Qul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Thuaj nëse e doni me të vërtetë Allahun, atëherë më pasoni mua, pra Muhamedit alayhi salatu wasalam, që t'ju dojë Allahun. Kështu që u përjashtua shumica e njerëzimit nga pretendimi. Ndërsa këtyre që thanë se e duam Allahun, prap Zoti xhel xelaluhu i sprovoi. I sprovoi me një gjë tjetër që ata të kuptojnë se dashuria për Zotin nuk është thjesht një pasim i dukshëm i Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Por është diçka që duhet buroj nga shpirti, gjë që e bën çdo gjë në jetën e besimtarit të pavlefshme përballë kënaqësisë Zotit xhel xelaluhu. Inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna. Allahu ka bler nga besimtarët shpirtrat e tyre dhe pasuritë e tyre sepse ju takon xheneti. Do t'u kompensojë Zoti me xhenet. Po erdhi puna deri këtu, shumë prej aty në njerëzve që thanë duam Allahun dhe pasuan Muhammed sasem u tërhoqen. Sepse u friksuan dhe kujtuan se më të vërtet Zoti mund të ketë nevojë për shpirtrat e tyre, për trupat e tyre apo për pasuritë e tyre. E Zoti më njëherë mbas kësaj na tregoi se faktikisht kjo blerje nuk ka qenë blerje për ta marrë Zotin pronësi, se e tij është gjithçka. Po ka qenë një marrje për ta kthyer në formën më të mirë, për këtë arsye tha Zoti wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Mos kujto se ata të cilët u vran dhe luftuan dhe u vran dhe u ekzekutuan në emër të fesë dhe të besimit janë të vdekur. Ata janë të gjallë tek Zoti i tyre, vazhdimisht Zoti i furnizon. Farihina bima atahum فَرِحِينَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Janë të gëzuar dhe të lumturuar me mirësitë dhe bekimet që i ka dhënë Zoti xhalla xhelaluhu dhe përgëzojnë njerëzit që do të vinë mbas tyre se mos u tremni dhe mos u friksoni se Zoti për ju ka përgatitur gjërat më të mira se lumturimin e njeriu në botën e amshueshme. Dashuria për të madhën Zot xhalla xhelaluhu ka përkufizime të shumta. Dhe këto përkufizime ne i trajtuam ndërsa sot do të futemi direkt në temë dhe me atë që neve na intereson. Si fitohet dashuria të madhën Zot? Dietar si Ibn al-Qayyim, Allahu mëshiroft, përmendin 10 shkaqe dhe arsye që faktikisht ti përmbledhësh të gjitha në një mësim është zullum dhe padrejtësi. Nuk ja ke dhënë hakun qofse i mbledh gjitha në mësim. Mirë, po natyra e këtyre mësimeve kështu është që duhet me ecë pak si shpejt. Lutë Allahun që të na bëjë dobi me ato që themi e të bëjë argument për ne ditën kur takojmë Zotin dhe jo argument kundra nesh, dëshmi për ne dhe jo dëshmi kundra nesh. Atëherë si fitohet dashuria e Zotit? Si fitohet dashuria Allahun xhel xelaluhu? 10 gjëra. 1. Leximi i Kur'anit me meditim. Pothuajse në të gjithë librat e dietarëve të Islamit kur flitet për leximin e Kur'anit e kushtozojnë me këtë kusht leximi i Kur'anit me meditim. Sepse leximi i Kur'anit që ka disa llojesh.
ka lexim Kur'anit dhe lexim Kur'anit. Leximi i Kur'anit me meditim. Çdo thot meditim. Njeriu e vështron ajetin dhe pastaj mendon se çfarë Zoti ka pas qëllim prej tij. Ku synon Zoti të dalë? Çfarë ka dashur Zoti më thon? Un ku jam me këtë ajet? Ky është kuptimi i meditimit në ajet. Dhe nuk është kuptimi i meditimit në ajet thjesht njëu ta lexoj dhe të kuptoj se çfarë është duke lexu. Nuk është kaq vetëm ta kuptoj, të shofi se si është pozicionimi i tij përballë këtij ajeti. Të kuptoj se çfarë ka dashur Zoti të arrijë nëpërmjet këtij ajeti, ku është qëllimi? Dhe unë vetë, ku jam me këta ajet kuranor? Kështu duhet lexosh çdo ajet kuranor. Thot Ibn al-Qayyim, Zoti i mëshiroft, të lexohet me meditim, duke kuptuar qëllimet, duke kuptuar fjalit dhe kurrahin ajetet e Kuranit. Njësoj, thot, si letra e dikujt që të vjen në këtë kohë mesazhi ose emaili, kur të vjen ti e lexon edhe e kalon me kaq, apo e lexon dhe i herë që pas ka pas për qëllim, ku e ka vendos presjen, ku e ka vendos pikpresjen, ku e ka vendos pikçuditën, ku e ka vendos pikpyetjen, gjithë ato këto i shef, sepse tek gjitha ka mesaj, nëse ka vënë presje, ka një mesaj, nëse ka vendos pik, ka mesaj, nëse ka vënë pik çuditëse, ka mesaj tjetër, nëse ka vënë pik pytje, ka qëllim tjetër. E kështu me radhë, nëse ka vënë thonjza, ka qëllim tjetër, po të rëgonë diçka tjetër, do më thonë diçka tjetër, e kështu me radhë. Shqe dhe besimtari, kër lexon fjalën e Zotit, kështu duhet jetë. Nëse flasim për atë lexim i cili e ngren robin tek Zoti, sepse ky Kur'an që ne kemi në dorë sot është fjala e Zotit. Allahu ka folë me të. Është litari i Zotit i hedhur në tokë. Sa më shumë të kapen njerëzit me të, aq më shumë janë lidhë me Zotin xhelel xhelaluhu. E sa më mas dore ta lejnë këtë fjalë të Zotit, aq më mas dore kanë lënë litarin e Allahut që ka hedhur në tokë për robët e tij. Për arsye të pejgamberit Zotit sallallahu alajhi wasallam ka thënë hadith: Ahlul Qur'ani hum ehlullahi ve khasatuhu. Ata që janë të përkushtuar ndaj Kur'anit janë familja e Allahut në tokë. Janë familja e Allahut në tokë. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana 'allama." Më i mirë në mesin e muslimanëve është ai që mëson Kur'anin dhe ja mëson Kur'anin të tjerëve. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam ka thënë se leximi një shkronjë nga Kurani ka 10 sevape. Dhllohet njeriu kur lexon Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, apo kur lexon ajetin Kursi, apo kur huwallahun, sa sevape janë regjistruar në librin e tij. Leximi i Kuranit tregon dashurinë për Zotin. Kanë thënë dietarët e Islamit, nëse do më e ditë se çfarë vendi ke ke Zoti, xhella xhelaluhu, kontrolloje vetën tatën tre raste. Shife vetën tatën kur falë namaz. Shife vetën tatën kur je duke lexuar Kur'an. Dhe shife vetën tatën kur je duke bëu dhikr. Shton njëri për tyre kur je duke bëu dua. Në qoftë se nuk e gjen vetën tatën këto katër raste, thot dije se ti ke vdek prej kohësh, ka mbet vetëm me të falë xhenazja. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Fat Zoti, ky Kur'an ka ardhur si përkujtim dhe këshillim për njerëzit që kanë zemër. Çdo thot njerëzit që kanë zemër, si ka mundësi që njëri të jetë gjallë e të lexojë Kur'an dhe mos ketë zemër? Po ka njerëz që e lexojnë Kur'anin dhe zemër nuk e kanë aty. E kanë zemrën ke paraja, e kanë zemrën ke puna, e kanë zemrën ke fama, e kanë zemrën tek
knajsit e kësaj bote, e kanë zemrën lartë poshtë. E ky Kur'an, nëse nuk e ke zemrën aty, në momentin që e lexon nuk bën dobi. Inna fi dhalika ladhikra liman kana lahu qalb. Për atë që e ka zemrën prezente. Aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Dhe që e dëgjon me vëmendje. Pra e dy kushte. Ta dëgjosh me vëmendje atë që lexon, ta dish se çfarë po lexon dhe ti jesh prezent në momentin që e lexon. E nëse ne do ta kemi Kur'anin kaq të rëndësishëm në jetën tonë dhe do t'i kushtojmë rëndësi kaq shumë në jetën tonë dhe do të jetë ashtu siç kanë qenë të parët tanë të përkushtuar mbas Kur'anit. Ka qenë për turp në kohët e moçme tek seleft të parët tanë të mirë që ne krenohemi dhe themi që jemi në rrugën e tyre. Ka qenë për turp. Ka qenë për turp. Nëse kalon të muaji, pa bon një herë khatë me Kur'anin. Kishin për turp. Konsiderohet prej normave më të ulta të besimit që muslimanit t'i kaloj muaji pa e lexu Kur'anin. Ku është ümmeti sot? Ümmeti sot e bon khatmen vetëm në Ramazan, roftë Ramazanin. E kur mbyllet Ramazanin, mbarojnë edhe khatmet. Për këtë arsye dhe gjendja e ummetit është kjo që është sot. Se të ishin kap me Kur'anin nuk do t'i lente Zoti kur mas dore. Në Burma zhdukje masive, në Siri zhdukje masive, në Palestinë holokaust i ndezur zjarri që është në vitin 1948. Ka mundësi që një ummet si ummeti i Muhamedit sallallahu alajhi wasallam të jetë fort i kapur me Kur'anin, të ketë kaq vuajtje dhe probleme, s'ka mundësi. Këtë thotë se ummeti është shumë keq. Është larg Kur'anit. Mos themi ummeti, jemi ne që unë që po flas dhe ju që po dëgjoni. Jemi larg Kur'anit. Nuk e kemi bërë akoma Kur'anin pjesë të orarit dhe programit tonë ditor. Atë e shpresim që Kurani të ndryshoj jetët tona dhe të ndryshoj situatët tona dhe ne gjithmonë jemi mësuar që të keqen të gjemë të këtjerët, gabimin të gjemë të këtjerët, ndërko që nuk e kemi pozicionuar vetën tonë, ashtu si shduhet me Kuranin familartë. 2. Përkushtimi ndaj Zotit me adhurimet vullnetare. Nëse dumë thot fitojmë dashurinë të madhit Zot, shkaku i dytë, përkushtimi ndaj Zotit me adhurimet vullnetare mbasi ka përvetësuar mirë farzët dhe detyrimet. Mbasi ka përvetësuar mirë, shiqa kushti, ka përvetësuar mirë farzët dhe detyrimet. I ka përvetësuar mirë. Ska probleme mo me farzët. Luftën e shenjtë ndaj farzëve e ka fitu, s'ka më probleme. I përvetsoj farzët, çdo të thot përvetsimi i farzëve? Përvetsimi i farzëve do të thot që adhurime tona mos tjenë lëvizje dhe piktura, po që tjenë gjëra që i ndjejmë në zemër dhe në shpirt. Tjenë adhurime që i përjetojmë në momentin kër ne adhurojmë Zotin Xhelel Xhelaluhu. Qoftë kjo falja, qoftë ky agjërimi, qoftë ky haxhi, qoftë ky leximi i Kur'anit, qoftë ky dhikri përmendja e Zotit e kështu me radhë. Nëse njëri përvetëson dhe i bën mirë farzët, don me fitu dashurinë e Allahut, atëherë le të shtoj adhurimet nafile, le të shtoj adhurimet sunete. Nuk mund të jesh për Zotin pasues i rrugës së Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, qoftë nuk je i rregullt me sunetet e namazit, qoftë nuk je i rregullt me sunetet e agjërimit, qoftë nuk je i rregullt me sunetet cilat i ka pasbopë pejgamberi i Zotit, adhurimet nafile. Apo themi që jemi në rrugën e tij, a pretendojmë dashurinë e Zotit? A themi ne që adhurimi është ushqim për shpirtin? Kur i folim dikujt për Islamin dhe i japim ofertën e islamit, çfarë i themi ne në fjalët tona?
Çfarë i themi? I themi adhurimi është ushqim për shpirtin. A nuk i themi kështu? Ne i themi njerëzve që siç kujdeseni për pjesën e materies në trupin tuaj, duhet kujdeseni për pjesën e shpirtit në trupin tuaj. Që do të thotë se adhurimi i Zotit është ushqim për shpirtin. Atëherë më Zotni, ti që thua këtë fjalë dhe ti që e di këtë fjalë, ku jeti nga ushqimi i shpirtit? A ka kuptim të kalojnë 4 orë apo 5 orë në jetën e muslimanit bosh pa bo adhurim, pa bo namaz na file? Po kjo është problem. Kjo është problem që tregon se zemrat nuk janë aty ku duhet. Kjo është problem që tregon se dashuria për Zotit është fjalë dhe parull. Dhe sa akoma nuk është realitet dhe nuk ka kalu në konkretizim, nësë Allahun që të na fali dhe të na mëshiroj. Thot Ibn al-Qayyim, Allahu mëshiroft, fe inneha të wasiluhu ila derejëtil mahbubije ba'del mahabbe. E nëse njëri ju thot, përkushtohet me adhurimet na file, me adhurimet vullnetare, pasi ka bërë detyrimet dhe farzët, e ngrej njëri ju në gradën e dashurisë së Allahut, mbasi pati arrit dashurinë e Zotit, Xhelal Xhelaluhu. Ka dashurit Zotit, ajo që ne pretendojmë. Dhe ka dashuri prej Allahut, ajo që faktikisht Zotit po na donë neve. E kur njëriju, kur muslimani, është i regullt, edhe në nafilet e ti, i përkushtohet Zotit me adhurimet vullnetare, dhe i bohen pjesë i jetës ti, jo i ditë dy dita si javë dy javë, kur bohen pjesë i jetës, nuk ndahen. Atëherë kjo tregon se ti ke kaluar nga grada dashuri e Zotit në gradën dashuri për Allah, dashuri për Zotit. Xhelal Xhelaluhu. Dhe më vonë Ibn al-Qayyim ka përmend edhe hadithin i cili trajton këtë tematikë. 3. Dawamu dhikrihi ala kulli halin bil lisani wal qalbi wal hal. Thot Ibn al-Qayyim, përmendja e vazhdueshme dhe e pandar e Zotit gjithmonë. Pandar me gjuhë, me zemër edhe me përjetim. Përmendja e vazhdueshme e Zotit Xhella Xhelaluhu. Ela bi dhikri llahi tatma'innul qulub. Pa dyshim se me përmendjen e Zotit që të qetësohen shpirtrat, thot Allahu në Kur'an. Më çfarë përmendje të Zotit? Thjesht me atë përmendjen që ne bëjmë mas farzit. 33 herë subhanallahu, 33 herë alhamdulillah, 33 herë Allahu Akbar dhe e mbyllim me kaq. Apo atëherë kur dhikri dhe përmendja e Zotit bëhet pjesë e jetës tonë dhe pjesë e programit ditor tonë. Përmendja e Zotit thot me gjuhë. Ai që ne i bëjmë mjest e mdark, duhet i bëjmë në mëngjes, mdark, mas namazit, kur futemi në xhami, kur dalim për xhami, kur futemi në shtëpi, kur dalim për shtëpi, kur futemi në banjë, kur dalim për banjë, kur bie shi, kur jemi në udhtim, kur gjitha këto. Përmendja e Zotit duke bëu dhikr, subhanallahu, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Përmendja e Zotit me gjuhë, përmendja e Zotit me zemër. Për ka dhe një lloj përmendje të Zotit me zemër. Ka momente kur njeriu nuk mund të shprehet me gojë, mirëpo mendjen e ka tek Zoti Xhelel Xhelal. Dhe përmendja e Zotit thot duke e përjetuar. Përmendja e Zotit duke e përjetuar, duke e ndjerë Allahun dhe madhështinë e tij dhe fuqinë e tij dhe mirësitë e tij subhanahu wa ta'ala. Thot fa bi nasibihi min al-hubb yakunu nasibuhu min adh-dhikr. Sa të arrij njeriu, shumë rëndësishme, sa të arrij njeriu prej përmendjes së Allahut, do të thotë se ka arrit prej dashurisë Allahut. Sa të arrij njeriu prej përmendjes së Allahut, do të thotë se ka arrit prej dashurisë Allahut. Allahu thotë në Kur'an, "Fadhkuruni adhkurkum." Ua shkuruni wala tekfurun. Më përmendni se unë ju përmend. Nëse ju më përmend. Sikur mos kishte mirësi tjetër, përmendja e Zotit
vetëm se ty Allahu në atë moment kur ti e përmend Allahun po të përmend. Kjo do të ishte më së mjaftueshme. Kjo do të ishte më së mjaftueshme për besimtarin që të ishte prej përmendjes të Allahut xhelaluhu. Thotë e katërta, ti japësh përparësi dashurisë së ti ndaj dashurisë tënde atëherë kur përplasen gjërat. Ti japësh përparësi dashurisë së Zotit ndaj dëshirave të tua dhe tekave të tua. Thot Ibn al-Qayyimi, wa innahu la sa'bul murtaqa, dhe kjo thot është e vështirë. Kjo thot është e vështirë. Vjen një moment që përplaset ajo që don Zoti me atë që don ti. Dhe sa në ndodhë neve njetë kjo gjë, shumë. Nëse do të arrish dashurinë e Allahut, sakrifiko atë që ti do dhe jepi përparësi dashurisë e Allahut ndaj asaj që ti do. Është e vështirë, shumë e vështirë është. Shumë e vështirë, sidomos kur je vetëm. Shumë e vështirë është, sidomos kur nuk të shef njëri. Shumë e vështirë për të arritur. Shumë e vështirë kur nuk njeh njëri. Shumë e vështirë kur je në një vend të huaj ose në një tokë të huaj, shumë e vështirë është. Sprov. Ai që je përparësi dashurisë së Allahut dhe asaj që Allahu xhelaluhu don, ndaj asaj që ai vetë do. Thot Ibn al-Qayyim, kjo është e vështirë për të arritur. Faktikisht këtu duket dashuria e vërtet kur ka sakrificë. Se pas pati sakrificë, gjithmonë sa e dum. Ku e kupton ti se dikush don fort, allaj kur sakrifikon për mua. Allahu xhelel xhelaluhu, në momentin që përplaset ajo që ti do me atë që don Allahu, kujt i jep përparësi, do të thotë se atë do më fort. O do të dush më fort epshin, tekat, dëshirat, qefet, o do të dush më fort atë që don Allahu xhelel xhelaluhu. Dhe ky normalisht shkak e rëndësishëm dhe normalisht do më thënë të regon shumë se çfarë pozicioni ka Allahu në zemrat e njerëzve. 5. Mutala'atu al-qalbi ila al-asma'i wa sifat. Të arri zemra meditimin e thellë të emrave dhe cilësive të Allahut xhelal xhelaluhu. Nuk tha me lexuar emrat e Zotit, as nuk tha me imsu përmendsh emrat e Allahut. Tha zemra të arriti perceptoj kuptimet, domethënjet e emrave të Allahut xhelal xhelaluhu. Pra kur ta marrësh një emër të Zotit, ta kuptosh çdo të thotë. Ti shohësh argumentet dhe gjurmët e këtij emri të Zotit në jetë. Dhe dish si të pozicionohesh për të punuar me këtë emër të Zotit dhe të dish si ta përdorësh këtë emër të Allahut kur ke hallë dhe nevojë. Ti a dish kuptimin, ti a shohësh gjurmët. Dish si të pozicionohesh me këtë emër për ta përjetësuar dhe të dish se si të pozicionohesh me këtë emër për ta përdorë atëherë kur ke hallë dhe nevojë. Sa më shumë të njohë dhe të jetë zemra e robit, pra vetëdija e tij, pranë emrave të Zotit, kuptimeve të emrave të Zotit, ai do të fitojë tre gjëra të rëndësishme. Do të fitojë një dashurinë e Zotit, sepse po një atë që adhuron dhe në momentin që e njeh e don më shumë. I friksohet sepse e di se më kë ka të bëj. Sa më shumë ta njohësh, aq më shumë shtohet frika ndaj tij. I shtohet shpresa tek Zoti sepse e kupton se ka të bëj me një Zot i cili fal shumë, mëshiron shumë dhe se adhurimet e njerëzve atij nuk i bëjnë dobi
dhe si gjunahet e njerëzve atë nuk e dëmtojnë. Sa më shumë të njihet njeriu me emrat e Zotit dhe me cilësitë e tij, aq më shumë përjeton shpirti dhe zemra e tij kënaqësi dhe lumturi dhe xhenetë të kësaj bote. Janë lulishtet e kësaj bote, lulishtet e kënaqësisë së kësaj bote, xhenetët e lumturisë së kësaj bote për jetimin dhe tjetuarit me emrat e Zotit Xhelaluhu. Dhe sa më larg të jetë njeriu njohjes së emrave të Zotit, aq më shumë fiton në jetë të kundërtat e emrave të Zotit dhe cilësive të tij. Për këtë arsye dhe i madhi Zot Xhelaluhu e ka quajtur devijimin e kuptimeve të emrave të Zotit dhe atributeve të tij, e ka quajtur në Kur'an ateizëm, devijim të rënd. Sa më larg të jetë njeriu emrave dhe kuptimeve të tyre dhe cilësive të Zotit Xhelaluhu, aq më larg ftohet dhe largohet prej Zotit Xhelaluhu. 6. Të përjetoj në çdo moment mirësitë e Zotit. Të përjetoj në çdo moment. Njeriu në këtë botë ka një fatkeqësi. Fatkeqësia e njeriu është se atëherë kur ai mësohet me diçka, kujton se ja ka dikush borxh. Ai gjithmonë kur ka lind, ai gjithmonë fal kur është zgjuar mëngjes e ka parë diellin duke lindur, dhe sa herë ka ngrysur e ka parë diellin duke perënduar. Dhe sa herë që ka marr frym, është furnizuar me oksigjen. Dhe sa herë ka dash të pi, ka gjet ujë. Dhe sa herë ka dash të ushqehet, ka gjet me çfarë të ushqehet. Dhe sa herë ka dash të ecë mbi tokë, ka gjet tokë nën këmbët e tij. Dhe harron se këto nuk ja ka borxh kush. Nuk e ka borxh kush. Ka një dhuratë. Mos më fol pastaj për të mirat e tjera të Zotit, siç është jeta, s'ta kishte borxh, ama ta dha. Shikimi, dëgjimi, e folura, të menduarit. Gjitha këto i ke dhuratë prej Zotit Xhelaluhu. Ti përjetosh pasi mirësitë të Zotit. Dhe vazhdimisht ta falendosh Allahun Xhelaluhu. Ora në çdo detaj ku të bjerë syni jot, kujtohet Zoti dhe madhështia e Zotit. Sepse faktikisht çdo gjë duhet kujtojë me Zotin Xhelaluhu, çdo gjë. Nëse shiu kur del jashtë, është duke ra nga qielli, duhet kujtojë Zotin. Sepse ky shi që po bjer, Allahu alem, Zoti e din se nga kush oqean është duke ardhur. Dhe si ka, si është gjithë avulli në atmosferë, është kondensuar, pastaj ka lëviz rejt, Allahu alem, se ka nga ardhë dhe si ka ardhë. Bora kur bjerë du të kujtoj me Zotin, tërmeti kur bjerë du të kujtoj me Zotin, rezja djelit kur djek du të kujtoj me Zotin, sa herë që vishesh du të kujtoj Zotin, sa herë që shvishesh du të kujtoj Zotin, sa herë që futesh shtëpi du të kujtoj Zotin, sa herë që del për shtëpi du të kujtoj Zotin. Kur të mësh më hëngër diçka, të kujtosh Zotin, aty të shofësh argumentet dhe mrekullitë e Zotit Xhelaluhu. Sepse faktikisht çdo gjë në këtë botë është mrekulli për mrekullive të Zotit, argument për argumenteve të Zotit. Thotë Ibn al-Qayyim, ti përjetosh mirësitë e Zotit në çdo detaj, të dukshme qofshin apo të padukshme. Ti ke disa mirësi të tjera që nuk ti din askush përveç Zotit që ti ka dhuruar. Mirësia e Islamit, mirësia e imanit, mirësia e besimit, mirësia e qenit musliman. Kan peshë që peshohen, ka gjë që ka kandar në botë dhe peshore që merr përsipër ti peshoj. Atë përjetoje pra të madhin Zot Xhelaluhu me mirësitë e tij dhe begatitë e tij të dukshme dhe të padukshme, thot Ibn al-Qayyim, fa innaha a'zamu da'iyatin li mahabbatihi. Se s'ka dyshim thot se përjetimi i këtyre mirësive të Zotit, ndjeshmëri, ndjesia e tyre është thot një prej shkaqeve më të rëndësishme
tek të cilat njeriu gjen dashurinë e të madhit Zot Xhella Xhelaluhu. Pika e 7. Inkisaru al-qalbi bejna i edhehi. Wa lejse li hadhe l-ma'na ta' ambirun fil esma'i wal ibarat. Thot ibn al-Qayimi, të përgjerohesh, të përgjerohet dhe të thyhet zemra për para Allahu Xhella Xhelaluhu. Thot ibn al-Qayimi, dhe kjo është një bot, thot, kret në vete, që si do që të shprehet një ju dhe të flasin, nuk mund të cilësoj. Këtë bot, thot ibn al-Qayimi, nuk mund të cilësojnë njerëzit me fjalët e tyre, me elokuencën e tyre. Po kjo, thot, është një bot që thjesht jetohet dhe përjetohet. E rëndësishmë është që ne të mësohemi si ta thymë dhe si të përgjërohemi për para Allahu Xhelle Xhelalu, për para madhështisë ti. Kur të jemi për para Zotë Xhelle Xhelalu, duke u falë, duke u lutë, si duhet thyhet zemra për para Zotë Xhelle Xhelalu? Dhe si duhet jetë ndjesia natën kur qohesh me falë një dyre kaq mes teje dhe Zotit dhe nuk të shef askush tjetër për Zotit Xhelle Xhelalu? Momenti që i ngren duart nga Zotit dhe i kërkon ati gjenetin, momenti që i ngren duart nga Zotit dhe kërkon për ti të shpëtoj nga zjarri i xhehenemit, si duhet jetë zemra në ato momente dhe si duhet jetë situata e zemrës në ato momente? Thyrja e zemrës dhe përgjërimi i njeriu përpara Allahu Xhelle Xhelaluhu normalisht i jep efektet e veta të menjëhershme dhe direkte në fitimin e dashurisë së Zotit Xhelle Xhelaluhu. Thot ibn al-Qayimi, Allahu e mëshirof, 8, veçimi me Allahun. Al-khalawatu bihi fi waqtin nuzulil ilahi, të veçohesh me të në kohën kër i gjithë mëshirshmi zbret në qiellin e dynjas. Ta mësësh vetën tate që trish me Zotin tatë, të veçohesh me Zotin tatë, ish këput nga halët, ish këput nga preokupimet, ish këput nga shqetsimet, ish këput nga telashet, ish këput nga gjithçka. Khulwatun me Rabbi, i veçuar i veçuar me Zotin e ti, në takim me Zotin e ti, duke ndejt me Zotin e ti, subhanallah. Në kohën kërë Allah u zbret në qëllin e dynjas, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur mbetet një treta e fundit e natës, Allahu Xhelle Xhelaluhu u zbret në qëllin e dynjas, dhe thot, a ka ndonjë që ka në hall t'ja zgjidh, a ka ndonjë që ka në dëshirë t'ja plotësoj, a ka ndonjë që ka në kërkesë t'ja realizoj, a ka ndonjë që God do që unë ta fal, e ta fal? E kështu thot Zoti Xhelle Xhelaluhu deri sa të vi momenti i agimit. Thot ibn al-Qayimi, e kalon kohën e ti duke fal namaz, duke e përmend dhe duke lexu Kur'an, dhe pastaj yahtimuha bil istighfar, dhe pastaj e mbyll takimin me Allahun duke bëj istighfar. Thot Zoti në Kur'an, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Besimtarët që do të fitojnë xhenetin, kur kanë qenë gjallë në këtë botë, e kalonin një kohë të natës së tyre pa gjumë, dhe në kohën e syfyrit bëjshin istighfar, i kërkojshin falje Allahut Xhella Xhelaluhu. 9. Mujalasatu s-salihin wal-tiqatu e tajibi kelamihim kema jultëkat e tajibu themer minë shëgjer, të ri me njerëzit e mirë, të shëqërohet me njerëzit e mirë dhe të përfitoj prej fjalëve dhe këshilave të tyre dhe të përzjedh prej fjalëve dhe këshilave të tyre
ashtu si shpërzgjedh frutat e pjekurat të pemës. Sepse jo çdo lloj ndëjtje me rob të mirë është e dobishme. Pra edhe kur trimi njerëzve të mirë, thotë Ibnul Qayyim, ti përzgjedh. Dhe kur ti përzgjedh, të përzgjedh frutat e tyre, këshillat dhe porositë e tyre. A është kjo e lehtë për njeriu? Jo, nuk është e lehtë për njeriu. Njeriu e ka më të lehtë çrri me njerëz, cilët nuk e kujtojnë me Zotin, nuk e kujtojnë me ahiretin, e shkëpusin nga feja dhe besimi, sepse kjo i përshtatet shejtanit, kjo i përshtatet nefsit, kjo i përshtatet tekave të njeriu, dëshirave dhe epshit dhe qefeve të tij. Dhe njeriu ka të vështirë të shoqërohet me njerëz cilët Zoti, xhenemi, xheneti, Allahu, fedvaja, që thot islami, që thot, ja, bëzbën e tjet. Për këtarës të thot Zotë, wasbir nefse këma lëdhina, i duona rabbehum bil gadati u l'ashi, ju riduna veqë. Tregoj durueshëm për të ndejtur me ata të cilët, i lutën Zotit në mëngjes dhe ndargë, dhe kanë për qëllim ftyrën e Zotit, kënajsinë Allahut, gjelë gjelë. Bëhu i durueshëm që trish me ta, që dhe to se trish me këta njërës nuk është gjë e letë. Sepse shumë janë kunder qëndrimit me këta njërës të përkushtimit mas kësaj bote përkushtuar ishtë ndaj Zotit Gjelle Gjelalu. Wala të kellem, thot Ibnul Qayyim, wala të kellem illa idha të rëgjahat mëslahatuhu leke o mënfaatuhu leke o li gajri. E mos fol, vetëm se nëse në të folurën tënde ka mirësi për ty ose për dikë tjetër. Dhe mos fol, vetëm nëse në të folurën tënde ka dobi për ty ose për dikë tjetër. Këtu përfshihen dhe të mirat e kësaj bote, mund të flasin njeriu për të mirat e kësaj bote, për veten e tij ose për t'i bërë dikujt dobi. E të folurat e tjera nuk duhet të kenë vend tek muslimani. Allahu na fal, Allahu na mëshiroft. E dhjeta, mubaadatu kulli sebebin jehulu bejnë lë kalbi vë bejnë Allahi azza wa jall. Të largosh ose të eliminosh çdo sebeb, çdo shkak që mund bëhet pengesë mes zemrës dhe Zotit Xhellal Xhelalu. Ka shkaqe dhe arsye që çojnë në vendosin një perdje mes zemrës së robit dhe Allahu Xhellal Xhelalu. Kjo perdje ka arsye, për shembul, mos përgjigja ndaj Zotit dhe dërguarit ti, pra i tëfton dhe thret për diçka dhe ti informohesh për atë punë. Ja, ju e lëdhina amenu së të gjibu lillahi, vë lër rësuli i dha dhe ankum, lima ju hikum, vë alemu, enë Allah e hulu bejnë lë mërë i vë kalbi. O i që kini besuar, përgjigju në thires e Zotit dhe dërguarit e ti, kur ju thrasin për diçka, e dijeni se nëse nuk e boni këtë punë, Allahu do të verë një pengesë mes ti dhe zemrave tuaja. Allahu na ruaj. E dini hadithin atij burri që po falte namaz, dikush po falte namaz dhe e thirri pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, tha o filan, hajde këtu, ishte në namaz. Ky nuk e prishi namazin. Derisa e mbaroi namazin, pastaj shkoi ke pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. I tha pejgamberi sa se pse nuk e prishin namazin. I tha po, a nuk e ke dëgjuar ta se Allahu thot në Kur'an, o ju që keni besuar, përgjigjuni e Allahut dhe dërguarit të tij kur ju thrasin ose përndryshe friksohuni se do të vendoset një perde dhe pengesë me zemrës tuaj dhe Zotit Xhelel Xhelal. Shkak tjetër është atëherë kur njeriu kthen dëshia dhe tekat e ti në udhëheqës dhe nuk e këthen fen dhe besimin në udhëheqësin e ti.
ja lën pushtetin e zemrës, dëshirave, qefeve, tekave, dhe nuk ja lën arsyes, logikës, nuk ja lën fes dhe besim. Arsye tjetër është hapja e dyrëve të zemrës, hapja e portave të zemrës për shejtanin e mallkuar që ai të fitojë pushtet në zemrën e njeriu. E nëse ndodh kjo, atëherë zemra nxihet dhe çdo gjë që është në pushtetin e zemrës nxihet, e Zoti është një i vdekur që ecën e njeriu, mfal pra, e njeriu është një i vdekur që ecën në mesin e të gjallëve, Zoti na ruaj, Allahu na ruaj. Gjithë këtë temë dhe ky trajtim neve duhet na nxjerr me dy përfundime të rëndësishme. Se dashuria e Zotit, përpara se dalim tek përfundimet, t'i bëjmë një rezume. Dashuria e Zotit, sipas kësaj që folëm sot, është konkrete, është diçka që ka të bëjë me jetën e njeriu dhe mënyrën e të jetuarit të jetës së besimtarit. Dashuria ndaj Zotit Xhelel-Xhelal nuk mund të jetë fjalë, as nuk mund të jetë ligjërata, as nuk mund të jetë libra që marrin në bibliotekë. Dashuria për Zotin është punë mund të djers. E kjo arrihet atëherë kur njeriu arrin të kuptoj dy gjëra, ose atëherë kur njeriu realizon dy gjëra. Një, përgatit shpirtin e tij. Përgatit shpirtin e tij. Pra shpirti i tij është gjithmonë në gjendje të gatshme. Sepse edhe dashuria e Zotit nuk njeh kohë dhe nuk njeh kufi. Kështu edhe shpirti është gjithmonë i gatshëm për çdo moment që si ta fitoj dhe ta fitoj dashurinë e Zotit dhe ta përkthej çdo moment dhe çdo çast si pikë në dashurinë e Allahu Xhelel Xhelalu. 2. Ka nevojë që njeriu të jetë vigjilent, i vëmendshëm. Se po nuk është njeriu vigjilent dhe i vëmendshëm, e ikin vitet, e ikin muajt, e ikin javët, e ikin ditët, e ikin orët, e ikin minutat, e ikin rastet, e ikin shanset, e ikin mundësit, dhe pastaj e gjen veten e tij në moshën 30 vjeçare, apo e gjen veten e tij në moshën 40 vjeçare, apo e gjen moshën e tij në moshën 50 vjeçare, dhe pastaj thot, oh, mos sa paska hik. Për këtë arsye dhe muslimani duhet i shohë gjërat me ajnë el-basira, duhet i shohë gjërat me synën e zemrës. Duhet jetë vazhdimisht i vëmendshëm, duhet jetë vazhdimisht i kthjellët, duhet jetë vazhdimisht vigjilent. Se kjo botë ne e kemi thonë dhe herë tjetër, s'ka garanci. Dhe se njëriut nuk i dihet se kur ikën nga jeta e kësaj bote. Lusë Allahun që të na falë, lusë Allahun Xhelel Xhelaluhu që të na mëshirojë. Po kemi. Ibn al-Qayyim, Zoti i mëshiroft, ka përmend disa hadithe interesante që janë edhe hadithe të dëgjuara, po i përmendim me që kemi pak kohë. Ka përmend Ibn al-Qayyim, Zoti i mëshiroft, masi trajton këtë tematikë kaq të rëndësishme, këtë temë kaq prekse dhe që thash, njeriu ka nevojë vazhdimisht kujtohet me tematika të tilla. Sepse njëri utohet, njëri ftofet, njëri bie nga besimi, e pa dushim që tematikat tila e ngrohin dhe e kthejnë edhe njëherë në gjade, e kthejnë edhe njëherë
në rrugën e duhur. Ka përmendim në lëkajimi hadithin në Enes ibn Malikit, radiallahu ta'ala anhu, i cili ka thënë, thelathun men kunne fihi, wajada bihinna halawat el iman, en jekun Allahu wa rasuluhu, ahabba ilaihi mimma siwahuma, wa en juhibbe el mar'a, la juhibbuhu illa Allah, wa en jekraha en jauda ila el kufri, kama jekrahu en jukdhafe fin narë. Tre gjëra kush i arrin në këtë botë do të kuptojë se çfarë shije ka imani dhe besimi. Të jetë Allahu dhe i dërguari i tij më i dashur për të se çdo gjë tjetër. Kur ta doj dikë, ta doj për hir të Allahut dhe të urrej botën para islamike ashtu siç urren hedhjen e tij në zjarr. Pastaj ka përmend hadithin e Abu Nurmanit që ky është një hadith që ka nevojë më ndalë në të. Pastaj ka përmend hadithin e Ebu Hurajres, radiallahu ta'ala anhu, i cili ka thënë se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men 'ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in uhibbu ilayya mimma iftaradtuhu 'alayhi." ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه الله قثن قشش بالر ميسي Miku tim dhe të dashurit tim, unë ati do të shpallë luft. E robim nuk mund të më afrohet mua, thotë Zoti. Me gjithë tjetër, ashtu siç mund të më afrohet, kur kryen ndaj meje detyrimet dhe obligimet. E nëse i kryen detyrimet dhe obligimet ashtu siç duhet, vazhdon robit më afrohet, duke bërë adhurimet vullnetare, deri sa të arrijë në gradën që unë ta dua robin tim. E nëse unë e dua robin tim, do të jem shikimi i tij që shikon më të, do të jem dëgjimi i tij që dëgjon më të, do të jem dora e tij që kap më të, do të jem këmba e tij që lëviz më të, nëse më kërkon, do t'ja plotësoj dëshirën, e nëse mbrohet për dëshkaje, unë do t'a mbroj. Pastaj ka përmend hadithin tjetër, hadithin e njohur, idha ahaballahu 'abdan nada Jibrila أني أحب فلانا فينادي جبريل في أهل السماء أن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبه أهل السماء ثم يلقى له في الأرض القبول قل الله أدن دنيرين في رب فتتي أثرت جبريل ذي ثوت أو جبريل أنا دوا فلان نيري براندا إذا تي دوا تدوا شتا ذي جبريل أثرت جيد بانور دي شيل ذي ثوت Allahu filan njëri e donë fort, pra ndaj dhe ju duhet a duni atë, e Allahu Gjelle Gjelalu këti njëri ju në tokë, i vendos pranimin dhe dashurin për njerëzve. Dhe fundit farë, Ka përmendim në lëkajimi hadithin ati burit, në kohën e pejgamberit sa asem, i cili vazhdimisht e lexon të El Fatihan, i cili hadithin ati burrit i cili vazhdimisht e lexon të kulhu Allahu ahad. Sa që sahabëve i bonin përshtypje, se nuk ishte kjo tradita e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe kur e pyetën pse e bën ti këtë, tha i burri sepse unë e dua shumë tha kulhu Allahun, sepse ajo tregon se kush është Zoti me cilin ne kemi
kemi të bëjmë. Dhe i thanë pejgamberi sa sem që filani kështu thotë, tha pejgamberi sa sem, akhbiruhu enna Allah yuhibbuhu bi hubbihi iyyaha. Lajmërojeni se edhe Allahu e don atë ashtu siç e don ai surën Kul huwallahu ahad. Mirë, inshallah tani mjaftojmë me kaq mbas ezanit, shohim edhe disa hadithe të tjera. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Falënderojmë Allahun xhalla xhelaluhu mirësitë dhe bekimet e Zotit, qofshin me të dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Transmetohet në disa hadithe një dua që është e ngjashme pavarësisht se rastet janë të ndryshme. Rasti i parë është hadithi i cilin transmeton Imam Tirmidhiu dhe në cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: e kam parë Zotin tim në ëndër në pamjen e një djaloshi të ri i cili ma vendosi dorën në gjoks dhe ndjeva ftohtësin e dorës e ti në gjoksin tim. E aty Allahu Xhelle Xhelaluhu më dhuroi prej dijeve që ishin panjohura për mua dhe pastaj më tha: o Muhammed, thuaj Allahumma inni es'eluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wal 'amala alladhi yusiluni ila hubbik. O Allah, unë kërkoj prej teje të arrij dashurinë tënde, dashurinë e atyre që ti i do dhe ty të duan. O Allah, më mundëso që të punoj punë dhe vepra që të arrij përmes tyre dashurinë tënde. Interesant është se pejgamberi sa ose në një hadith tjetër thotë: kanë min duai Daud alayhi salam, ka qenë prej lutjeve të Daudit alayhi salatu wasalam, që thoshte: Allahumma inni es'eluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wal 'amal alladhi yuballighuni hubbaka. Allahumma ij'al hubbi laka ahabbu ilayya min nafsi wa ahli wa min al-ma' al-barid. Prej duave të Daudit alayhi salatu wasalam i lutej Zotit duke thënë: o Allah, o Zoti im, unë kërkoj prej teje të fitoj dashurinë tënde, dashurinë e atyre që ti i do. O Zot, më mundëso të punoj punë të atilla që unë të arrij dashurinë tënde. O Allah, o Zoti im, bëje dashurinë time për ty më të dashur tek unë se vetja ime, se familja ime, madje edhe më të dashur se sa uji i ftohtë. Prej lutjeve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam interesante në lidhje me lutjet e tij për të fituar dashurinë e Zotit xhalla xhelaluhu, thoshte: Allahumma rzuqni hubbaka wa hubba man yanfa'uni hubbuhu indaka. O Allah, o Zoti im, unë kërkoj prej teje të më dhurosh dashurinë tënde dhe të më dhurosh dashurinë e atyre, dashuria e të cilve do të mbëj dobi të këti. Dashurin e atyre, dashuria e të cilve do të mbëj dobi të këti. Allahumma ma razaktani mimma uhibbu, fe gjalhu kuvëten li fima të uhibbu. O Allah, o Zotim, nëse më ke dhuruar diçka që unë e dua, atëherë ktheja atë në forcë dhe në fuqi për të arritë dashurinë tënde. Allahumma ma zawaita anni mimma uhib,
فاجعله فراغا لي فيما تحب. O Allah, o Zotim, nëse më ke penguar diçka, s'ma ka realizuar diçka që unë e dua, bëje mos realizimin e saj mbushje të hapësirave të dashurisë mes meje dhe teje. Zotin Xhel Xhelaluhu që të na dhurojë dashurinë e tij. Nusë Allahun që të na dhurojë dashurinë e atyre që Allahu i don. Nusë Allahun që të na dhurojë dashurinë e atyre që do na bëjnë ndobi dashuria e ty në tek Zoti Xhel Xhelaluhu. Lutem Allahun Xhel Xhelaluhu që të na dhurojë punë dhe vepra, të cilat na e bëjnë të mundur të arrijmë dashurinë e Zotit Xhel Xhelaluhu. Nusë Allahun që të jetë dashuria më për Allahun më e shtrenjtë për ne se vetët tona, se familjet tona, se pasuritë tona, se gjithçka tjetër në jetën e kësaj bote. Amin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Nusë Allahun Xhel Xhelaluhu që na falet, na mëshirojë gjithve pa përjashtim. Subhanak Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu yashfi bi rahmatihi. Assalamu alaikum.